Përshëndetje të dashur miq. Sot do të vazhdojmë të merremi me modulin 2B dhe kemi gramatikën e mësimit që kemi marrë pra past continuous tense versus past simple, pra koha e shkuar e vazhduar kundrejt kohës së shkuar të thjeshtë. Atëherë nisim pa humbur kohë që të forcojmë njohuritë tona në lidhje me përdorimin e past continuous. Atëherë ushtrimi i parë thotë: Look at the pictures. What was each person doing at 5 o'clock yesterday afternoon? Shikoni fotot dhe thoni se çfarë ishte duke bërë secili person dje pasdite në orën 5. Atëherë të rikujtojmë edhe një herë shpejt e shpejt përdorimin e past continuous. Atëherë kemi 3 përdorime kryesore. Përdoret për të shprehur një veprim që ka qenë duke ndodhur në vazhdimsi në një periudhë të caktuar kohën e të shkuarën, por që ndërpritet nga i veprimi i dytë. 2. Përdoret për të shprehur 2 ose më shumë veprime që kanë ndodhur në të njëjtën kohë në vazhdimsi në të shkuarën. Dhe 3. Përdoret për të shprehur një veprim që ka ndodhur në vazhdimsi në një periudhë specifike në të shkuarën. Atëherë, Julie home from school dhe kemi folën walk. Si formohet past continuous? Formohet nga was, were plus folës së plot ne i shtojmë përpashtesën ing. Tani na duhet të saktësojmë se çfarë duhet vendosim pas kryefjalës Julie. Duhet vendosim was apo were. Kemi thënë që kemi dy mënyra. Mënyra e parë, kur është në numër 1, në përgjithësi themi was. Por mënyra më e pagabueshme është që kryefjalën ta shndrojmë në premër vetor sepse ato e kuptojmë më qartë, pra sipas zgjedhimit. Kush Julie, kush ajo? Si themi ajo në anglisht? Themi she. Atëherë, she, çfarë merr pas? Bëjmë zgjedhimin. I was, you were, he was, she was. Pra she was. Normalisht ne nuk mund të përdorim të dy kryefjalë, por po e bëjmë këtë gjë thjesht për të qartësuar pra përdorimin ose për gjetur veten. Kështu që na duhet të fiksojmë pra që në këtë rast na duhet folja was. Julie was plus folja së plot walk do të shtojmë përpashtesën ing. Julie was walking home from school. Julie ishte duke ecur në këmbë nga shkolla, pra duke u kthyer në këmbë nga shkolla. The boys hapësirë play basketball. Pra ne duam të themi që djemt ishin duke luajtur basketball. Atëherë si, në ç'më mënyrë? Mënyra e parë është the boys, e kemi në numrin shumës, normalisht do të përdorim were. Dhe mënyra e dytë, do ta kthejmë kryefjalën në premër vetor. Kush pra? Djemt. Kush ata ato? Si themi they. Atëherë zgjedhojmë edhe një herë. I was, you were, he was, she was, it was. We were, you were, and they were. Pra, the boys were playing basketball. Pse playing? Sepse tham që formohet nga was, were, plus folës së plot i shtojmë përpashtesën ing, ing. So the boys were playing basketball. Djemt ishin duke luajtur basketball. Sally read a book in the park. Pra duam të themi që Sally ishte duke lexuar një libër në park. Pra kush Sally, kush ajo? She was. Sally was reading a book in the park. Mr. Smith cook dinner. Kush pra? Zoti Smith. Kush ai? He. He merr was pas. He was ose Mr. Smith was plus folës së plot cook i shtojmë përpashtesën ing. Mr. Smith was cooking dinner. Zoti Smith ishte duke gatuar darkë. Vazhdojmë ushtrimin tjetër. Look at Paul's schedule and write what he was doing at. Shikoni orarin e Paulit dhe shkruani se çfarë ishte duke bërë në këtë orar të caktuar. Atëherë, 7:15, 15:08, 25:09, 10:12, 20:14 or 2, and 45:4 or 16. So, at 15:07 ose ndryshe at 7:15, por që mund të themi dhe at 7:15, Paul was having breakfast. Pra këto janë gjëra që e kemi mësuar kur kemi marrë mësimin për tregimin e orës, pra si tregojmë orën në anglisht. Pra, at 7:15, Paul was having breakfast. Në orën 7:15, Paul ishte duke ngrënë mëngjesin. So, as we can see here, from 7 to 8 o'clock, have breakfast. At 8:15, he was going to school. At 8:15, he was going to school. Në orën 8:15, ai ishte duke shkuar në shkollë. Dakord? Atëherë kemi thënë që para orës gjithmonë vendosim at. Sikurse kemi marrë mësimin pra për përdorimin e in on the at. Para orës gjithmonë vendosim at.
Atëherë, nga ora 9:20 deri në orën 11, ai kishte mësimet e matematikës. So, we are going to say at 9:25 he was having a maths lesson. At 9:25 he was having a maths lesson. Në orën 9:25 ai ishte duke bërë mësimin e matematikës. Nga ora 12 deri në orën 1:10 ai ka qenë duke ngrënë drek me miqtë e tij. So, at 12 he was eating lunch with his friends. At 12:10 he was eating lunch with his friends. Në orën 12:10 ai ka qenë duke ngrënë drek me miqtë e tij. Then we have pastaj kemi orarin nga ora 2 deri në orën 3:30 ka studiuar për testin e historisë. So, at 2:20 he was studying for his history test. At 2:20 he was studying for a history test. Në orën 2:20 ai ka qenë duke studiuar për një test historie. Dhe e fundit, nga ora 4 deri në orën 5 ai ka luajtur tenis. So, at 4:45 he was playing tennis. Por mund ta themi edhe ndryshe, at 4:45 në orën 5:05, 4:45 ose 4:45. So, at 4:45 he was playing tennis. Në orën 4:45 ai ka qenë duke luajtur tenis. Pra dhe njëherë, formohen nga was, were, plus folës së plotë i shtojmë pra pashtesën ing. Pra was, going, having, eating, studying and playing. Ushtrimi tjetër thot: What were the people doing yesterday afternoon at 6 o'clock? Write questions, then answer them as in the example. Çfarë ishin duke bërë njerëzit dje pas ditën në orën 6? Shkruani pyetjet, pastaj jepni përgjigje si tek shembulli. Atëherë kemi informacionet: Greg, read comics, vëmre që është fjali pyetse, kemi dhe surf the internet. Atëherë fillimisht do të bëjmë pyetjen: Was Greg reading comics? A ishte Greg duke lexuar libra vizatimor pra? No, he wasn't. He was surfing the internet. Atëherë, çfarë duam të saktësojmë këtu? Ne duam të rifreskojmë kujtesën me mënyrën se si ndërtohet fjalia pyetse. Këtu kemi të bëjmë me fjalinë pyetse numër 1, e cila formohet duke nxjerrë folët am, is, are në kryet fjalisë. Por që tashmë nuk jemi më me am, is, are, por jemi në past, kështu që na duhet të themi was, were. Pra, sikurse am, is, are del në kryet fjalisë, edhe was, were të njëjtën gjë bën, pra del në kryet e fjalisë. Nga Greg was reading comics, pyetse, was Greg reading comics? Greg was playing tennis, pyetse, was Greg playing tennis? Dakord? Gjithashtu, vëmre, kemi dhe faktin pra short answers, me atë që pyesim, me atë përgjigjemi. Was Greg reading comics? No, he wasn't. Ose yes, he was. Pa atëherë, çfarë ishte duke bërë? He was surfing the internet. Atëherë, vazhdojmë me fjalin tjetër. Alan and Mark play football. Janë dy, pra janë numrin shumës, do të përdorim were. Në qoftë se do të ishte fjali pohore, do të thonim Alan and Mark were playing football. Por ne na duhet fjali pyetse, kështu që were do të dalin në kryet fjalisë. Were Alan and Mark playing football? Were Alan and Mark playing football? A ishin duke luajtur futboll Alan dhe Mark? Përgjigja, no they weren't. Jo, nuk ishin. Atëherë, çfarë ishin duke bërë? They were doing their homework. Pra edhe një herë, were Alan and Mark playing football? Were Alan and Mark playing football? A ishin Alan dhe Mark duke luajtur futboll? No they weren't. Pse themi no they weren't? Sepse po pyesim me were. Pra, me atë që pyesim, me atë përgjigjemi. They were doing their homework. Ata ishin duke bërë detyrat e shtëpisë. And the third sentence is Rita tidy her room. So we are going to ask whether she was tidying her room or not. So, was Rita tidying her room? A ishte Rita duke rregulluar dhomën e saj? No, she wasn't. Jo, nuk ishte. So what was Rita doing? She was walking her dog. So once more. Was Rita tidying her room? A ishte Rita duke rregulluar dhomën e saj? Pse përdor was? Sepse unë e di që mund ta shndroj kryefjalen në emër vetor. Pra kush Rita, kush ajo? Si themi ajo? She. She është veta e tretë numër njëjës. Dhe në veten e tretë numër njëjës bëhet pra was. I was, you were, he was, she was, it was. Dakord? Pra was Rita tidying her room? No, she wasn't. Me atë që pyesim, me atë përgjigjemi. Pa atëherë çfarë ishte duke bërë? She was walking her dog. Jack played in the park. Was Jack playing in the park? No, he wasn't. He was doing the shopping.
So once more, was Jack playing in the park? A ishte Jack duke luajtur në park? No, he wasn't. Jo, ai nuk ishte duke luajtur. He was doing the shopping. Ai ishte duke bërë pazaret. And the last one is Tammy and Frank cooked dinner. So as we can see, this is in the plural. There are two people, so we cannot say was, but we're going to say were. Pra, sikur se e shohim, kemi dy njerëz, pra është në numrin shumës, dhe nuk mund të themi dot was, por do të themi were. Dakor, sepse në numrin shumës përdorim were, por kemi thënë që mënyra më e pagabueshme është që kryefjalën ta shndronin për emër vetor. Pra, kush Tammy dhe Frank, kush ata ato, they. Rikujtojmë, I was, you were, he was, she was, it was, we were, you were, and they were. They were. Në qoftë se duhet ta kthejnë fjalë pyetje, si them? Were they? Were they? So, Tammy and Frank cooked dinner. Në qoftë se do të ishte fjali pohore, do të thonim Tammy and Frank were cooking dinner. Në pyetje were del përpara dhe themi were Tammy and Frank cooking dinner? No, they weren't. So what were they doing? They were sleeping. So, were Tammy and Frank cooking dinner? Were Tammy and Frank cooking dinner? A ishin Tammy dhe Frank duke gatuar darkë? No, they weren't. Jo, nuk ishin. They were sleeping. Ata ishin duke fjetur. Exercise number 4, ushtrimi numër 4. Write sentences about yourself. Shkruani fjali për veten tuaj. Use the past continuous. Përdorni kohën e shkuar të vazhduar. What were you doing? Çfarë ishit ju duke bërë? Atëherë, këtë mund ta ndaloni dhe ta shkruani në fletore si ushtrim të detyrë, si detyrë shtëpie, pra. At 3 o'clock yesterday afternoon. So, what were you doing at 3 o'clock yesterday afternoon? Çfarë ishe duke bërë ti dje pasdite në orën 3? Mund ka fjali pa fund, pra. I was watching TV at 3 o'clock yesterday afternoon. I was studying for my test yesterday afternoon. I was playing the guitar at 3 o'clock yesterday afternoon. Libri për shembull ka dhënë shembullin at 3 o'clock yesterday afternoon I was doing my homework. Dje pasdite në orën 3 unë isha duke bërë detyrat e shtëpisë. What were you doing at 10 o'clock this morning? Çfarë ishe duke bërë ti në orën 10 këtë mëngjes? Atëherë, unë nuk po i shfaq më fjalit që ka bërë libri, sepse do të doja që secili për jush të ndjek shembullin dhe të përdor past continuous për të krijuar fjali. Pra, what were you doing at 10 o'clock this morning? Çfarë ishe duke bërë ti në orën 10 këtë mëngjes? Ja pa bëjmë këtë shembull, po që I was having an English lesson at 10 o'clock this morning. Pra, unë isha duke bërë një mësim anglishtje në orën 10 këtë mëngjes, ose libri ka bërë shembullin at 10 o'clock this morning I was having an English lesson. Të njëjtin shembull, pra në orën 10 këtë mëngjes unë po bëja në orën e anglishtes. Okay, pra, what were you doing 3 hours ago? Çfarë ishe duke bërë ti 3 orë më parë? What were you doing last Saturday? Çfarë po bëje të shtunën e kaluar? What were you doing at 8 o'clock last night? Çfarë po bëje dje në darkë në orën 8? What were you doing last summer? Çfarë ishe duke bërë verën e kaluar? What were you doing at 7:30 yesterday morning? Çfarë ke qenë duke bërë dje pasdite dje në mëngjes në orën 7:30? And what were you doing this time last week? Dhe çfarë ke qenë duke bërë si në këtë kohë, pra si në këtë orë, javën e kaluar? And you are going to write the answers. Dhe ju do të shkruani përgjigjet, pra për të mësuar mënyrën se si ndërtohet fjalia. Ushtrimi tjetër thot past continuous versus past simple. Koha e shkuar e vazhduar kundrejt kohës e shkuar të thjeshtë. Circle the correct answer. Rrethoni përgjigjen e duhur. Atëherë. They watched apo were watching TV when the earthquake happened apo was happening. Ata pan apo ishin duke parë televizor kur tërmeti ndodhi apo ishte duke ndodhur. Pra, na duhet të kuptojmë që past continuous përdoret për të shprehur një veprim që ka qenë duke ndodhur në vazhdimsi në të shkuarën dhe ndërpritet nga një veprim i dytë. Tani na duhet kuptojmë cila ishte ajo pjesë e fjalisë që ka qenë duke ndodhur në vazhdimsi. Normalisht, dhe nga vetë konteksti kuptohet, pra, they were watching TV, ata ishin duke parë televizor. When the earthquake happened, kur ndodhi tërmeti, sepse veprimi i dytë, pra, tërmeti, ndërpret veprimin e parë që ka qenë duke parë televizor. So they were watching TV when the earthquake happened. Okay? They were watching TV when the earthquake happened. Ata ishin duke parë televizor kur ndodhi tërmeti. Pra dhe një herë ndodhia e tërmetit, pra ndërpret veprimin e parë që kanë qenë duke parë televizor. The tsunami hit apo was hitting the coast yesterday morning.
Tsunami goditi bregun dje në mëngjes apo ishte duke goditur bregun dje në mëngjes. Normalisht nuk mund të themi ishte duke goditur, por goditi, sepse është it is a finished action, është një veprim i përfunduar tashmë, kështu që themi hit, the tsunami hit the coast yesterday morning. Tsunami goditi bregun ose bregdetin dje në mëngjes. Mary was using a bandage apo used a bandage because she cut her leg apo she was cutting her leg. Në qoftë se do ta përkthejmë fjalin e kuptojmë pra nga konteksti se këtë do të përdorim pra past simple apo past continuous. Për shembull, Mary ishte duke përdorur një fasho apo përdori një fasho sepse ose leukoplas, pra sepse preu apo ishte duke prerë këmbën e saj. Ose çau apo ishte duke çarë këmbën e saj. Normalisht themi Mary used, përdori, used a bandage because she cut her leg, sepse preu këmbën e saj. So Mary used a bandage because she cut her leg. Përdori një leukoplas sepse çau këmbën e saj. The children screamed apo were screaming when the lightning bolt struck apo was striking a tree in their garden. Fëmijët bërtitën më të madhe apo ishin duke bërtitur më të madhe kur rufeja goditi apo ishte duke goditur një pemë në kopshtin e tyre. Normalisht, nuk mund të themi dot fëmijët ishin duke bërtitur më të madhe, sepse ai është thjesht një çast, një moment. Pra, dhe përdorim past simple tense. The children screamed, pra fëmijët bërtitën when the lightning bolt struck a tree in their garden. Pra fëmijët bërtitën më të madhe kur rufeja goditi një pemë në kopshtin e tyre. George was burning his hand apo George burned his hand while he was cooking apo cooked lunch. Pra George ishte duke djegur dorën apo dogji dorën, ndërsa ishte duke gatuar drekën apo kur ai gatoi drekën. So George nuk mund të themi dot was burning his hand, sepse nuk ishte proces që vazhdoi për një periudhë të caktuar kohe. Kështu që ishte thjesht një fraksion, një moment, pra dhe përdorim burned. George burned his hand. Georgi dogji dorën while he was cooking. So George burned his hand while he was cooking lunch. Pra vëmre që veprimi i dytë është që dogji dorën, kurse veprimi i parë që ka qenë duke ndodhur në vazhdimsi është while he was cooking lunch, ndërsa ishte duke gatuar drek. Dhe tham që past continuous përdoret për të shprehur një veprim që ka qenë duke ndodhur në vazhdimsi në të shkuarën që ndërpritet nga një veprim i dytë. Pra, fakti që dogji dorën, ky është veprimi që ndërpret veprimin e parë. The group was skiing apo skied down the slope when an avalanche was occurring apo occurred. Pra grupi ishte duke bërë ski apo bëri ski në poshtë shpatit të malit kur një ortek dëbore ishte duke ndodhur apo ndodhi. Normalisht themi the group was skiing. Pra grupi ishte duke bërë ski down the slope poshtë faqes së malit when an avalanche occurred. Se occurred, sepse orteku pra godet në një moment caktuar dhe nuk mund të themi që ka qenë një periudhë në vazhdimsi që godet pra orteku, por thjesht në një moment caktuar. Pra dhe njëherë, grupi ishte duke bërë ski poshtë faqes së malit kur orteku goditi. Okay? Pra dhe njëherë, mos harroni mënyrën e përdorimit të past continuous. Atëherë ushtrimi tjetër thotë, put the verbs in brackets in the past simple or in the past continuous. Vendosni foljet në klapa në kohën e shkuar të thjesht ose në shkuarën edhe në kohën e shkuar të vazhduar. Last night. Atëherë, last night, kjo është shprehje kohore past simple. Dakor? There, a major car accident on M1 motorway. Nuk mund të themi dot last night, pra ta kalojmë ishte duke ndodhur një aksident goxha i madh në autostradën M1, por do të themi there was a major car accident on M1 motorway. Pra përdorim was, past simple. A car hapësirë smash into a truck. Një makinë nuk mund të themi dot was smashing. Pra një makinë nuk mund të themi që ishte duke u përplasur me një kamion, por themi smashed, kohën e shkuar, pra u përplas, u bët sopa. A car smashed into a truck. Fortunately, everybody be okay. Nuk mund të themi dot ishin duke qenë në rregull, por themi everybody was okay. Të gjithë ishin në rregull ose ishin mirë. The driver tell us apo was telling us apo told us. Normalisht jemi në past dhe past continuous, kështu që do të themi pra po përmendim një ndodhit kohës së shkuar, pra s'mund përdorim present simple,
Dhe të përdorim past ose past continuous. The driver told us, pra na tregoi ne, that as he was driving, tani po vazhdojmë që të shprehim veprimin në vazhdimsi në të shkuarën. Pra, shoferi na tregoi neve se ndërsa ishte duke i dhënë makinës, as he was driving, ndërsa ishte duke i dhënë makinës, he saw a deer, ai pa një drer, that was running towards his car, që ishte duke vrapuar drejt makinës së tij. He tried, ai u përpoq. He tried to avoid the animal, but he lost control of the car. Pra, ai u përpoq ta shmangte kafshën, por humbi kontrollin e makinës. The car spun round and round, pra ç'është spun, u rrotullua, makina u rrotullua rreth, pra bëri disa rrotullime, until it crashed into a truck that was on the side of the road. Pra, makina u rrotullua disa herë derisa u përplas me një kamion që ishte në anë të rrugës. Nobody knows where the deer, si do themi, went apo was going. Nobody know where the deer went. Askush nuk e di se ku shkoi dreri. Or if it is alive, ose nëse është gjallë. It just disappeared. Ai thjesht u zhduk. Dakor? Pra, edhe një herë, ndoshta mund të duket pak konfuze mënyra se si, pra këtë duhet përdorim past apo past continuous, por nga vetë konteksti i fjalisë gjërat janë shumë të thjeshta. Pra, mjafton ta imagjinosh pra situatën edhe në gjuhën shqipe kemi pikërisht të njëjtën strukturë fjalie. Atëherë, ky është ushtrimi i fundit për sot. Kemi grammar revision, që është rikujtim ose rishikim i gramatikës, dhe thot, choose the correct answer, zgjidhni përgjigjen e saktë. Fred hapësir football at 8 p.m. yesterday. Fred, çfarë? Played football, or playing football, apo was playing football at 8 p.m. yesterday. Atëherë, këtu kemi një përcaktim kohë në një periudhë, pra, duam të shprehim një veprim që ka ndodhur në vazhdimsi në një periudhë të caktuar kohë në të shkuarën. Pra, jemi duke thënë për past continuous. Pra, e eliminojmë përgjigjen A, sepse këtu është për past simple, e eliminojmë përgjigjen B, sepse bëhet fjalë për numrin shumës, dakord? Atëherë, çfarë na duhet? Na duhet was playing, sepse Fred është veta 3 numri 1, pra Fred was playing football at 8 p.m. yesterday. Fred ishte duke luajtur futboll në orën 8 pasdite, dje pasdite. It was cold, but the sun, hapësir, as we left home. Ishte ftohtë, por ama dielli, çfarë? Shone, ndriçoi, was shining, ishte duke ndriçuar, apo shined. Normalisht, do të themi the sun was shining. Pra, it was cold, but the sun was shining as we left home. Ishte ftohtë, por ama dielli shkëlqente kur ne u larguam nga shtëpia. Pra, was shining. Paula and John was cooking apo cooked when Paula burned her hand. Okej, këtu kemi numrin shumës, e kemi past continuous dhe do të themi were cooking. Paula and John were cooking when Paula burned her hand. Pra Paula dhe John ishin duke gatuar kur Paula dogji dorën e saj. Martha was tidying her room and her mom hapësir dinner. Pra Martha ishte duke rregulluar dhomën e saj dhe mamaja e saj çfarë? Cooked dinner, gatoi darkë, were cooking dinner, ishin duke gatuar darkë, apo was cooking dinner, ishte duke gatuar darkë. Pra dhe nga vetë konteksti i fjalisë pra kuptohet që do të zgjedhim përgjigjen C. Martha was tidying her room and her mom was cooking dinner. Martha ishte duke rregulluar dhomën e saj dhe mamaja e saj po gatuante ose ishte duke gatuar darkë. They were cycling in the park when they hapësir and hit their heads. Ata ishin duke dhënë biçikletës në park kur ata çfarë? Crashed, were crashing apo was crashing. Kur ata u përplasen dhe goditën kokën, ishin duke u përplasur dhe goditën kokën apo ishte duke u përplasur dhe goditën kokën. Normalisht momenti i përplasjes është një fraksion, kështu që themi crashed, past simple. They were cycling in the park when they crashed and hit their heads. Ato ishin duke i dhënë biçikletës në park, u përplasen pra dhe goditën kokët e tyre. What hapësir this morning at 8 o'clock. Çfarë ke qenë duke bërë ti këtë mëngjes në orën 8? Atëherë këtu jemi në past continuous tense, në kohën e shkuar të vazhduar dhe vëmre që bëhet pyetje
e drejt për drejt, pra what were you doing? Çfarë ishe duke bërë ti? S'mund themi what you were doing. Sepse jemi në fjali pyetje dhe were do dali para kryefjalës, pra. What were you doing this morning at 8 o'clock? Çfarë ke qenë duke bërë ti këtë mëngjes në orën 8, pra. We, hapësirë, when you called, but we had our earphones on. Ne didn't sleep, weren't sleeping, apo wasn't sleeping when you called, but we had our earphones on. Pra ne nuk fjetëm, nuk ishim duke fjetur, apo nuk ishte duke fjetur kur ti thërrite, por ama kishim kufjet vënë. Normalisht jemi we, pra është veta e parë numri shumës. Nuk mund themi dot wasn't sleeping, por do themi weren't sleeping. We weren't sleeping when you called, but we had our earphones on. Pra ne nuk ishim duke fjetur kur ti në telefonove, por ne kishim kufjet të vëna, se kur na thrite, por ama kishim kufjet vënë. Emily, a great film at the cinema on Friday night. Kujdes, on Friday night, këto janë pikërisht pra ato shprehje tipike të past simple tense. Pra s'mund themi was seeing a great film. Nuk themi dot Emily ishte duke parë një film fantastik në kinema të premten në darkë, por saw, pra pa. Emily saw a great film at the cinema on Friday night. Këtu jemi past simple, pra. How was it happening? How did it happen? Or how it happened? Atëherë duan të bëjmë pyetjen si ndodhi. Nuk mund pyesim dot si ishte duke ndodhur. How it happened nuk është e saktë sepse s'kemi folin gjysmëdimse. Pra, përgjigjja e saktë është B-ja. How did it happen? Pra emri pyetës, folja gjysmëdimse, kryefjala edhe kallëzuesi. How did it happen? Si ndodhi? E fundit, hapësirë Albert, hapësirë for the bus when he saw the accident. S'mund themi did Albert wait for the bus when he saw the accident, sepse do të përkthej a priti Alberti për autobusin në kohën kur ai pa aksidentin. Përgjigjja B, while Albert waited for the bus when he saw the accident, ndërsa Alberti priti për autobusin kur ai pa aksidentin, nuk shkon, pra nuk është e saktë. Dhe përgjigjja saktë është C-ja, pra. Was Albert waiting for the bus when he saw the accident? Was Albert waiting for the bus when he saw the accident? Pra, a ishte Alberti duke pritur autobusin kur ai pa aksidentin? Okay, pra, kemi dhe was që na tregon, por edhe konteksti fjalisë është shumë i rëndësishëm. Pra, na duhet që të fiksojmë mirë, kemi fiksuar mirë pra 3 përdorimet kryesore të past continuous, të dim mirë shprehjet kohore të past simple dhe past continuous, të dim sakt edhe se çfarë shpreh koha e shkuar e thjeshtë apo koha e shkuar e vazhduar, dhe duke bërë praktik pra her pas here, do ta shihni që gjërat vetëm sa do të vinë do të qartësohen. Dakor? Pra, por që ndoshta mësimet duhet t'i shihni nga 2-3 herë derisa ta ndjeni veten të sigurt për mënyrën se si plotësohen. Atëherë unë do të postoj edhe një link poshtë titullit të kësaj videoje dhe aty do të jetë me shkronjën blu, aty mund të bëni praktik pra me ushtrimet gramatikore të past simple versus past continuous. Ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjojmë në mësimet e ardhshme.